Kanali I ujërave të larta në lagjen numër 14 të qytetit vijon të mbetet një problem pasdhidhje për banorët e zonës. Kjo ishte gjendja e tij para ditën e kësaj të enjteje. I shtrirë midis dy rrugëve, karburanti dhe rrezaku shumi, ky segment është tërësisht I ndotur. Ndonse ka qenë shpesh herë në fokusin e kamerës sonë, situata vijon të mbetet e pandryshuar. Sipas ndërmarrjes rruga, pastrimi fundit I këtij segmenti të kanalit të ujërave të larta daton në vitin 2019. Ndërsa sipas banorëve, prej më shumë se 20 vitesh, ai është në të njëjtën gjendje, në të njëjtën kohë që as ankesat dhe as protestat në lidhje me këtë problematik nuk kanë funksionuar. Burimi ndotjes janë aktivitetet e disa subjekteve tregtare që operojnë në zonë, por edhe banorët janë pjesë e gjendjes së krijuar. Në të gjitha psirën bizotron një erë rënd për shkak të ndotjes e cila e bën të pamundur jetesën në afërsi të tij. Këmbana e alarmit ka kohë që ka rënë. Pamjet e fokusuara tregojnë se niveli I ndotjes vijon të jetë I lartë. Mospastrimi I kanalit të ujërave të larta, mbeturinat e hedhura kudo dhe ndotje shkaktuar nga subjektet tregtare që operojnë në afërsi të tij e kanë shndruar në një vatër të hapur infeksionesh këtë kanal, e cila jo vetëm cënon mjedisin, por rrezikon seriozisht shëndetin e qytetarëve.